Shikues ndëror, ju përshëndesim, jemi rikthyer sërish në aktualitet dhe do të flasim sërish për sulmin në Izrael. Sulmet e një pasnjëshme pra nga të dyja palët, Izraeli dhe Palestina, e teksa në mes është dhe ripi i Gazës. Breshëri raketash, të cilat kanë lënë mbi 1100 të vdekur nga të dyja palët e përfshira në këtë luftë, teksa tashmë Izraeli pretendon se ka marrë në kontroll të plot kufirin e Gazës. Ne do ndjekim një herë dhe do rikthehemi. Ministri i Mbrojtjes së Izraelit Yoav Gallant ka thënë të ënën se ka urdhëruar rrethimin e plot të rripit Gazës, duke shtuar se autoritetet do ta ndërpresin energjinë elektrike, si dhe nuk do të lejojnë futjen e ushqimit as të karburanteve. Izraeli e kontrollon hapësirën ajrore mbi Gaza dhe vijnë bregdetarët të saj, si dhe kufizon se kush dhe çfarë mallrash lejohen të futen brenda pikave kufitare dhe të dalin jashtë tyre. Në të njëjtën mënyrë, Egjipti kontrollon se kush futet dhe kush del jashtë kufirit të tij me Gazën. Izraeli deklaroi luftë formalisht të dielën dhe i dha ushtrisë dritën jeshile për hapat të mëdhenj ushtarak, për t'u akmar ndaj Hamasit për sulmin befasues të së shtunës. Izraeli thotë se më shumë se 700 njerëz janë vrarë dhe 100 të tjerë janë rrëmbyer nga Hamasi. Në Gaza më shumë se 400 njerëz janë vrarë pas bombardimeve ajrore akmarse nga Izraeli, sipas zyrtarëve palestinez. Autoritetet izraelite njoftuan se ushtria e tyre i ka sulmuar më shumë se 1000 saqe brenda rripit të Gazës gjatë natës mes 8 dhe 9 tetorit. Ja pra, ky ishte inserti dhe ne do diskutojmë sot më në detajet e asaj se çfarë po ndodh atje me ekspertin e sigurisë zotin Fation Softa. Zoti Softa, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit ju. Zoti Softa, do ta nisim me pyetjen pra me këto sulmet një pasnjëshme që po ndodhin, cilat janë pasojat për Izraelin? Sigurisht pasojat janë të rënda, sepse ne pamë që kemi nga këto bombardime, kemi të vrarë, kemi pengje, kemi shkatrime dhe kjo nuk është pak. Është një lloj sulmi befasues i organizuar ndaj Izraelit dhe këtu mund të them kanë dështuar shërbimet e kundërzbulimit të Izraelit dhe ndoshta sistemi antiraketor i mbrojtjes, sistemit mbrojtjes aty murit po themi, nuk ka qenë shkapur në befasi, sepse është investuar dhe është një nga sistemet antiraketore ndër më të mirat në botë të investuar në Izrael. Një sulm i organizuar nga deti, organizuar nga toka dhe me goditje nërmet sistemit të raketave, krijoi atë që quhet goditje parë befasuese ndaj Izraelit. Sigurisht që kundër sulmit Izraelit dhe lufta e tij tashmë e cila ka nisur, do të jetë një luftë e gjatë, do të jetë një luftë e vështirë, por një luftë e cila do të tërheqë vëmendjen edhe të faktorëve ndërkombëtar, veçanërisht të Shtetit Bashkuar të Amerikës, të cilët duhet jenë pikërisht në këtë vatër të re të luftës të hapur. Pra, vëndet si i Rusia, Irani dhe vëndet tjera të interesuar për vatra treja, kur bota ishte e përqëndruar tek lufta në Ukrajin, dhe jo vetëm, por dhe hapja e një mundësie apo një rreziku potencial midis Serbisë dhe Kosovës, krijoi pikërisht këtë moment të favorshëm të këtij sulmi po e quajmë hibrid, që organizuar nga Hamas. Pra, zë Softa, a shihni ndikime nga vendet e tjera, pra ashtu si thatë Rusia dhe Irani, sepse ministri i jashtëm rus ka pasur dhe marrëdhënie të vazhdueshme pra me Hamasin? Këto janë lidhje, patjetër që Irani është pas, kjo është konfirmuar të paktën edhe nga disa shërbime të Izraelit, të cilët e konfirmojnë ose e ngrejnë këtë akuzë, dhe patjetër do jenë ato që ne themi, armët e kapura, njerëzit e kapur, hetimet që do të bëjnë, por mbrapa është patjetër Irani. Dhe ndoshta dhe vendet e tjera të cilët janë të interesuara për të krijuar këtë lloj situate, për të rrequr vëmendjen dhe përqendrimin e madh që bota sot ka, flasim NATO dhe kampi perëndimor në luftën mbështetëse të Ukrainës. E shartë, Softa, cilat janë dhe synimet e Rusisë dhe të Iranit në një sulm të tillë prandaj Izraelit? Rusia është një situatë tepër të vështirë, vërtet ka investime, por ka dhe humbje të mëdha ekonomike dhe nuk është e thjeshtë të kesh investime kaq të mëdha ndaj një lufte e cila as nga ata nuk ishte parashikuar dhe nuk ishte për llogaritur të ishte kaq e gjatë, kaq e ashpër dhe me kaq shumë investime ekonomike. Rusia ka qenë shumë e interesuar për situatën e konfliktit midis Serbisë dhe Kosovës dhe ne e pam pikërisht atë që themi që mbas këtij grupi po e quajmë që bëri sulmin ndaj policisë së Kosovës apo atij grupi të madh të armatosur dhe armatimit është vetë Serbia. Po mbrapa Serbisë është Rusia, sepse ne e pamë edhe nga deklaratat që me një herë ai raportoi Rusinë për situatën dhe Rusia ishte ajo që i dha atit mbështetje në rastet e një sulmi apo të një konflikti. E njëta situatë është edhe në konfliktin që nisi në Izrael. Është mbrapa Irani, këto alianca fluide të krijuara që janë në Korea e Veriut, është Rusia,
deri ku Kira që lëviz me shumë porta dhe Irani që kanë krijuar këtë front anti-perëndimor, duke gjetur momentin më të përshtatshëm për të bërë këtë sulm, i cili kishte vite, pra të kishim një luftë të këtij niveli dhe të këtyre përmasave. E shërzoj softa, sa grupe mund të jenë të përfshira në këtë sulm dhe kush është ideatori kryesor i këtij sulmi sipas jush? Këte kanë pranuar që është Hamasi dhe mbas ti janë patjetër mbështetësit të tij është i vetë Irani. Është Irani që e mbështet atë me armatime, e mbështet atë me financa, e mbështet atë në suportin e tij, qoftë në luftën e armatosur, qoftë në luftën po e quajmë hibride, për të bërë këtë sulm. Dhe në ditët në vazhdim do të ja kemi edhe më të qartë situatën, por është një luftë e përgjithshme, do të jetë një luftë e gjatë dhe patjetër kërkon një përqendrim të jashtëzakonshëm. Izraeli e ka shpallur gjendën e luftës, janë në luftë, ashtu si ata dhe vetë kryeministri që ne jemi në luftë dhe të shikojmë ato zhvillime që duhet kemi. Por megjithatë, pavarësisht nga vështirësitë, mbështetja e Shteteve Bashkuara të Amerikës ka qenë e menjëhershme. Edhe Shqipëria ka qenë në hapat e para të mbështetjes që u dha Izraelit dhe gjithë bota perëndimore jo vetëm që e ka dënuar, por patjetër që duhet ta mbështesë të luftë drejt të Izraelit për të mbrojtur dhe për të zbutur sa të jetë mundur ato pasojat e kësaj lufte gjatë. E shërdoj softa të vendosura për balë njëra tjetërë, si që ndrojnë ushtarakisht pra Izraeli dhe Palestina, cila ka kapacitet më të forta ushtarake? Ka pasur disa levizje të vetë Izraelit në disa takime që kanë qenë në kampin përzgjeruar në mënyrë diplomatike në përshtetin brënda botës arabe. Sigurisht shpresojmë që të mos marë për masat e një lufte fetare, po të jetë një luftë, po e quajmë për ato parime për cilët Palestina ka dhe Izraeli për të mbrojtur për territorin që ka, dhe të mos marrin ngjyra të tjera, po të jetë një luftë, e kësaj lufte e këtyre konflikteve që kanë nisur. Izraeli ka një ushtri të fortë, ka një teknologji, është ndër vendet që ka investimet më të mëdha në nivelin ushtarak, edhe në nivelin e bazave, po i quajmë të raketave apo të tjerë, baza e sistemeve të drejtimit, elektronike, gjitha prodhohen në Izrael. Ideja është që këto luftra, ose frontet të reja, janë të interesuar, po e themi Rusia, në konfliktin e Serbisë ndaj Kosovës. Irani në konfliktin ndaj Izraelit. Kina e interesuar për konfliktet të tjera, sepse dhe ajo tendencat i ka ndaj ishullit të cilin kërkon ta marrë me forcë dhe provokimet e saj të erëpërsishme ndaj Tajvanit. Pra të gjitha këta janë konflikte të bartura, të cilët në një moment caktuar zgjohen si ai vulkani, por janë të bartura dhe patjetër janë të rrezikshme dhe përfitojnë nga këto situata për ta spostuar vëmendjen nga elemente të tjera. Kina do të spostojë vëmendjen nga gjitha këto situata në botë u hapur konflikte për të pasur mundësinë për të sulmuar Tajvan. Rusia pa tjetër për të pasur mundësi për të hapur konflikte qoftë në Kosovë, qoftë në vëndet të tjera dhe Irani pa tjetër në një situatë të tjilë, kur është izoluar totalisht dhe ka bërë disa resulme edhe ndaj Shqipëris përse i përket sulme kibernetike, ne pramë që në basë këtë resulme ishte përsëri shteti Irani. E që Arzu Softa, flasim pra për një operacion të Hamasit, i cili në duke mund të ketë marrë shumë kohë për të përgatitur, por si pas jush një ndërhyrje e tillë ushtarake, sa kohë mund të ketë marrë? Sigurisht ka pas nevoj për një kohë, sepse ka qenë një plan i mirë përgatitur, fakti që pati një lloj efekti goxha dërmus përsa i përket vrarve, shkatrimet dhe pengjeve që arriti të rëmbej dhe mënyrës së organizimit, si nga deti, nga ajri dhe nga toka, duke përdorur mjete, teknologji, nuk është e thjesht përdorësh ai shumë forca dhe mjete dhe të thyesh ashtu papritur dhe të ruash të qenit konspirativ të këtij sulmi ndaj Izraelit, kur dim që ka forcën zbuluese, ndër forcat zbuluese më të avantazhuara në botë dhe një vend i cili parandalimin apo sistemin me mbrojtjes e ka shumë të sofistikuar. Megjithatë, befasia, goditja, të gjitha këta ishin për treguar që nuk është vetëm Hamasi, por mund të ketë dhe forca të tjera të interesuar brenda apo themi Iranit, që mund ta kenë mbështetur atë jo vetëm me logjistik, por ndoshta edhe me teknologji edhe me njerëz. E qërë, zë zofta, Izraeli pra në duke u kap tërësisht i pa përgatitur nga sulmi i mëngjesit që ndodhi të shtunën, a mendoni se përgatitja ka kaluar jashtë radarëve të inteligjencës izraelite? Kjo është e çuditshme pra, sepse thashë ata kanë një sistem radarësh, kanë një sistem mbrojtje,
tepër të sofistikuar dhe sistemi antiraketor është shumë i avantazhuar. Do të thonë godet në një intensitet goxha të lartë, sa do të densitet pavarësisht se numri 5000 apo sa raketa janë përdorur nga Hamasi në goditjen e parë. Por sistemi i mbrojtjes antiraketor është shumë i avantazhuar. Ka teknologjinë e fundit, teknologjinë më të mirë që kanë prodhuar vendet siç është edhe Bashkuarët e Amerikës, e cila është e investuar kryesisht në Izrael. Dhe ky sistem që nuk reagoi dhe sistemet e perceptimit të goditjeve ishin jo vetëm befasuese, por ndoshta do të shkaktojë edhe një përgjegjësi ndaj personave dhe shërbimeve të atij vendi. Është arsye softa, cilat do të jenë edhe pasojat në të ardhmen? Pasojat janë përveç dëmeve që shkaktohen në njerëz dhe në ndërtime, në anë financiare e tjerë, është ai rreziku i përhapjes që duhet mbahet i izoluar ky konflikt në këtë zonë, që mos përfshihen dhe vende të tjera, sepse në të kundër pastaj do të merrte për masa të rrezikshme. Nëse do të kishim botën arabe apo vende të tjera alate që mund t'i afroheshin dhe mund ta mbështesin, atëherë do të ishte do të bëhej tepër rrezikshme. Zësofta, për të mbyllur, a shihni ju ndonjë paralele pra midis luftës Rusi-Ukrainë dhe kësaj Izrael-Palestinë? Rusia në luftën e saj ka qenë gjithmonë vendi që kërkon e para ta mbaj larg NATO-n duke kërkuar sipas Rusisë të ruajë disa zona neutrale, biles përveç Ukrainës ai paralajmëroi edhe dy vende tjera, të cilët sot aktualisht kanë bërë hapa drejt antarësimit të NATO, sepse kërkon që të ruajë një vijë neutraliteti midis kampit NATO-s dhe vetë Rusisë. Por sigurisht pretendime territoriale, marrja e Krimes, pastaj e Ukrainës, do të ishte ai zinxhiri që kërkon të rikthehesh përsëri për të bërë atë që quhet Ukraina e Madhe. Ndërsa konflikti që po jashtë midis Izraelit dhe Palestinës është një natyrë tjetër, nuk është në kuptimin e territoreve që kërkon të ribojë një territor, po ata kërkojnë të drejtën e njohjes së shtetit Palestinës, kërkojnë disa territore të cilët konfliktet midis Izraelit dhe edhe Palestinës janë lokalizuar, po themi, në midis dy shteteve. Shtetet tjera të përfshira, siç mund të jetë Irani apo vende të tjera, vetëm rrisin për masën e konfliktit dhe e bëjnë atë më të rrezikshëm. Qartë. Mirë, zë softa, faleminderit për kohën tuaj dhe për informacionet që ndatë sot me ne. Faleminderit ju. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues për vëmendjen, bashkë do të shihemi sërish nesër nga Ungrisi Lazendeli, mirëpafshim.